Shefat e delegacioneve të bashkimit evropian ambasadës së shteteve të bashkuarat të Amerikës, misionit të Osobes dhe zyres për lidhje të natos në shkup në deklaratë për përbashkët, shumash për i dënua në trazira dhe dhunën në kuvendin e Republikës së Macedonisë. Mesajë i tyre për qytetarët është të të tregojnë maturi, të shmangin provokimet dhe të qëndrojnë të qetë e dënojmë shumë ashtë për sulmin dhe i parlamenti që ndodhi më 27 april, shprejmë shqetsim serios për atë që autoritetet nuk arritën të pengojnë dhe të mundësojnë sigurin e dur të antarve të parlamentit dhe gazetareve të pranishëm. Sulmin në institucionin shtetror që është në zemrën e demokracis, është sulmi vetë demokracis, presim që për këto vepra penale shumë shpetë të ngrijet hetim organizatorët dhe autorët e sulmeve të nëzirem para drejtsis dhe gjykatat të procedurojnë në mënyrë të pavarur. Gjithashtu presim që institucionet e vendit shpejt do të nëzirin konkluzione dhe do të ndarmarin masa përkat se thuet në deklaratën e përbashkët. Ata bëjnë thirje si që citohet të gjitha subjekte që të sile në mënyrë të përgjegjes edhe të kontribojnë drejt procesit paqësorë, demokratik të cili duhet i lejohet të funksionoj. Gjithashtu i bëjthirje të gjithë qytetarve që të jenë përgjegjes që të shmangin provokime dhe të mbetën të qetë. Me dhunë vendet dhe shoqëria nuk duhet që të shkojë përpara, theksojnë ambasadorët e BE-s, SHBA-s, OSB-s dhe NATO-s.